edhe ti? Hmm? Ku ishe? Ku ishe ti aq parë? Hmm? Ku ishe? Co vonove? Në shtëpinë time kemi 12 mace. Ndonë se janë njësoj dhe tjerët i ngatrojnë dhe nuk i dalojnë. Unë jo vetëm që i daloj, po i kam vendosur edhe emra. Ky është Hermes, ndonë se pak impulsiv, por e duam shumë një i tjetrin. Kurse kësajtja kemi vanë e imin Krushkë.